Punimet për ekoparkun në periferi të qytetit të Durrësit vazhdojnë. Referuar projektit nga një vend depozitimi mbeturidash, kjo sipërfaqe prej 155.000 metra katror do të transformohet në një ambient të mbushur me gjelbërim, hapësira pushimi, argëtimi dhe parkimi. Por pavarësisht se ekoparku nuk është përruar, banorët e zonës kanë denoncuar cilësinë e dobët të punimeve, që sipas tyre është e lidhur ngushtë me korrupsionin. Një urë që është këputur pa u inauguruar ende, duke u shndruar në një burim potencial aksidentesh. Problemi për cilët ne kemi ardhur këtu sot është me denoncu një fakt që është sa kokfort, aq edhe real, sepse kjo ura këtu e ndërtuar nga qeveria shqiptare për të jarë ndim të komuniteti, pa u inaugurua akoma, pa u vun akoma në përdonim, është këput. Pra, shiko se çfarë cilësie bëhet në këto punimet e kësaj zone këtu, duke qenë si bazë, duke morë si bazë vetëm anën korruptive dhe anën e përfitimeve personale që mund të kenë qeveritarë dhe administrata përkatëse, dhe duke mos bërë asnjëherë cilësinë në shkallën e në nivelin e duhur. Këtu është bërë ky investim, po pa u inauguruar, neve dolëm një ditë, një komision jemi i Porto Romanos, edhe shikuam që pa u inauguruar, ajo është këputur ura. Këto investime nuk janë bërë për të mirën e poplit, po janë bërë vetëm për të vjedhur. Porto Romana, po banor zonës, për 30 vjetë, Porto Romana nuk ka asë një investim, nuk është kryer fare për të mirën e poplit. Po ura është jashtë reglove. Pse? Ato urë një jam u thanë, dërtim kam qenë, më 79-ën. Unë të abenja nuk më binte. Nuk ka që nuk shkon konkretisht, ajo me që ju dhe jeni ajo nuk ka themel. Unë kam shpite mjë, pëse s'me lojtër më ratu, jo 6-8 balë, e di unë thamana jo. S'mana, më pojë vute unë dyka, atë më shemet. Kjo është bërë pa kontrol, për gjesin të ambajo që e ka bërë. Ta bëj palek të ashe, po dojë shtetit, të si kërko logarje. Apo shkel këta shkel atë kësi, ku ka shkeli me rëndë se kjo moj? Ku ka shkeli me rëndë? Dhe këtë rrugë e bërë e për vete që të kalojnë makinat se pa tertuar, pa kanal atje. Vetë rruga shua. Tha do bëjt 7 e bëri 6, tha bëjt sa doj, po rruga do kanal, do të rita. Nga në tjetër, banorët e zonës o Porto Romanos shprehen se mungesa investimeve dhe vëmondjes autoritetit vendor ka kryuar një zinxhir problematikash që nisin nga mungesa infrastrukturës për të kulmuar me humbjen e jetve njerëzore si pasojë nivelit të lartë të ndotjes mjedisore. Ne dhe jemi përmbytur, na kanë leshuar rezervuaret, na kanë erru, na kanë lersuar, sa kanë deshu, na kanë lersuar, dhe 4 vjetë, në 2018, kokrën e lekut, mua më është përmbytur shtëpia 2 herë. Kam marrë borsh në njerëzit e mi, kam marrë 30 milion borsh, u kam ndërhyrë shtëpive, 10 milion të vjetra për 3 familje, nuk mi kanë dhenë 4 vjetë. Kjo është qeveria mashtruse e Diramës. Pra, ju keni edhe probleme të tjera përveç? Po, probleme që neve na kanë goditur gjithmonë këta, kudo. Kudo na kanë goditur, ne nuk kemi patur zgjidhje, 30 vjetë kemi erur për një jetë më të mirë, këtu keqe më keqe. Shtetis nga ka vendorë këtu, nuk njoj madhë bashki, unë nuk e një kush ka qenë njerë këtu, asë njerë, asë ndim. Shdo gje kontrolohet, kemi ka vjetë në një shtyllë nuk ka vend, një dritë nuk ka vend. Betorina, këtu kam vdekur njerëz, po kam vdekur nga këto acitet, nga kartoni, kartonit e kam buluar atë, ka zënë kanalin komplet, deri sipër. Morë një analiza, po të bëjmë analiza, jo s'leo, aty derat ngordin kurin kanal, jo njerëzit. Ajo smeret masë, jo të mbulohet kanali, asë një. Si pas kryetarës e bashkisë Durrës, Emiriana Sako, punimet për ndërtimin e ekoparkut në Porto Romano do të finalizoheshin në muajnë tetor të vitit që lam pas. Aktualisht, ky projekt jo vetëm nuk ka përfunduar, por pa u inauguruar ka tërhequr vëmendjen e komunitetit për cilësinë e dobët të tyre që mund të vërë në rrezik jetën e kujdo që do të kalojë në këtë urë, e cila ka pësuar dëmtime pa kaluar asnjë mjet.